Andaj vlazër, keni frikë Allahun Teala. Ju që jeni të martuar, por edhe ju që jeni prak të martesës, do të martoheni në ditët, muajt apo vitet në vijim. Keni frikë Allahun Teala dhe kryeni obligimet ndaj bashkëshorteve tuaja, ashtu si që kërkon Allahu Subhanahu wa Teala. Dhe Allahu në sa e sa vendën Kur'an, në thret që të jemi të sjellshëm ndaj bashkëshorteve tona, thot Allahu Teala, wa ashiruhunna bil ma'ruf, silloni me gratë tuaja në mënyrën më të mirë, silloni sa më mirë me gratë tuaja. Sepse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na tregon se gratë janë emanet të cilin ne kemi marrë për me mbajt, edhe janë emanet të cilin duhet me quar në vend. Dhe me quar në vend emanetin do të thotë me u kujdes apo me u përkujdes ndaj tyre në mënyrën më të mirë të mundshme. Dhe thotë Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ittaqullaha fin nisa, keni frikë Allahun në gratë tuaja, në raportet me bashkëshortet tuaja keni frikë Allahun, fa innakum akhadhtumuhunna bi amanillah, se ju i keni marrë ato emanet prej Allahut, ju i keni marrë ato emanet prej Allahut Teala. Andaj emanetin prej Allahut që e keni marrë duhet me trajtuën mënyrën më të mirë. Se dikush kur ta lën një sen dhe manet, dikush kur ta lën një sen për me ja rujt, ti qka thue, unë e këtë ruj ma shumë se sa me pas qenë mali apo pasunia jem, se e kam amanet prej filanit, edhe e ku marë amanet, edhe do të adërzoj amanetin njërën matë mirë, edhe ka mundësi dikush të jep një amanet, një zarf, mi a qu dikujna, e ti 10 vjetë nuk e të akon atë, e 10 vjetë ti nuk e hapat zarfin, pse e ki amanet, edhe ruën emanetin me besnikri. Edhe ne i kemi marë gratë emanet prej Allahut. Allahun e i kalon neve në dorë. Andaj ki e frikë Allahun. Se si për i trajtan ato, mos me u bo shumë të prus, edhe mos me u bo shumë neglijuës. Se i kemi dy kategoritë të gjematit, i kemi dy grupe të të rive, në raportet me gratë e tyre, disa janë teprues, disa janë teprues, ai që e tepron fe, ai quhet më u botash edhe shumë kjo e përhapur, ai quhet ekstremist, kush e tepron fe. Po i kemi edhe një grup tjetër që janë neglizhues, edhe këta e lën krejt, do të thotë skujdesen ish për gratë, ja u lën krejt lirin e pafundshme, edhe këta janë ekstremist, se këta janë ekstremi i lartë, këta tepruesit, e këta neglizhuesit janë ekstremi pashtëm, i ullët. E të dy palët e kanë gabim. E atëre qysh duhet me usilë? Duhet me usilë në mesin e artë. Në mesin që ka pas pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Qëfar do të thotë teprus? Teprus vlazen do të thotë dikush me kërkuë prej bashkëshortës e ti që ajo të jetë 24 orë në shërbim të ti. Me kërkuë burri prej gruës që ajo 24 orë me qenë shërbim të ti. Ajo 24 orë nuk mundet me qenë shërbim të Allahut. E qysh mundet me qenë shërbim të anin? Ka prej atyne që e te projnë edhe i thot, unë e orarin e punës e këm prej kashkaq, kur të vitit me ma qelë derën aty, ose me mi qelë dyrt me shti kerën, po ti ka njëherë vjen ma herët, ka njëherë vjen ma vonë, varët prej komunikacionit, ta shveres, është shumë i dendur komunikacionit, në është avanohash. Këtë jetin thot, unë e vesh kur të kolitëm, ti du të me ditash, apo duon e qaj, apo duon kafe, apo duon buk, apo duon uj, apo duon me ra me flajt. Kja është ekstreme. Ky tjetër thotë në vesh me njënin sy ta msheli, edhe ti du të me dit me të majtin kur ta msheli qka lipi, e me djaftin qka lipi. Ky tjetër thotë kështu e ky tjetër ashtu, të gjithë këta e kanë gabim. Sepse gratë nuk janë të përsosura, gratë nuk janë të përkryra, e dini pse? Se na nuk jemi të përsosën, na nuk jemi të përkryjëm. Andaj pra, disa e të projnë me kërkesa. Pse? Sepse nuk i njohin dispozitat fetare. Janë të ri, janë fillestar, e nuk i njohin dispozitat e fesë mirë, edhe ly prej gruës, gjdo sen për pikrime bo, a vetë nuk është askund.
Andaj pra, trajtaj e gruan sikur princesh, nëse dan ajo ty me të trajtu sikur princ. Se dikush e konsideron vetën aty sikur princ shtëpinë e vet ose sikur mbret. E nëse ti je princ, mas princit është një princesh, apo? Qështu është natyrshëm. Nëse ti je mbret, mas mbretit është një mbretresh. E po dënë ti mbret shtëpin të anë me qenë, atëhere e kje prapa vetës edhe një mbretresh. Trajtaj ato si kur mbretreshen. E jo ti, mbret, a grune trajton si kur obresh. Ka ashtu njerëz që vetën e konsideran si kur mbret shtëpi, a gruën e ka si kur rëbë. Edhe më falni ju të vjetrit, po shumë gabim ju keni hinë hak grave, edhe ju kanë hinë hak gjysheve tona, kur i kanë quajt rëbë. Gruja është rëbë. Nuk është gruja rëbë. Absolutisht nuk është rëbë. Kush e ka gruën rëbë, leta lirën më revlo se ka se vapë të madhë. Nuk ka rëbë gruja. Gruja është vetëm rëbë i Allahut. Edhe burë është rëbë i Allahut. E keni nëzani rëbë, e kemi marë një rëbë, e kemi dhani rëbë, jës ka rëbë. Në venin tonë, kur nuk mahet men që ka rëbë. Rëbëria ka kaluë. Ka kalu rëbëria, s'ka më rëbëri. Për para ka pas. Muezini par Bilali radiallahu anhu ka qenë rëbë. I Kurejshve të Mekës, edhe e ka lirue Ebu Bekri për 100 deve. Sa kushton ka thonë këta me lirue, për i robri i kanë thonë 100 deve. I ka thonë 100 deve edhe ja ka pështu jetën. Tash mo në ka ashtu. Tash në ka robë. Mirë po, tash ka zonja se islami trajton gratë si kur zonja. طفلي حبيبي شناه من عطاء ربي قلبي له موئل يرعاه